Më 5 shtatori kthehet në mesin ton nën Tereza bashkë me skuadrën e madhe të artistëve shqiptar me renome ndërkombëtare. Të bëjmë bashkë kujtimin dhe respektin. Të këndojmë live himnin e bijes sonë të madhe. Të dashur bashkëdhetar, gonxha jon nga Shkupi na fton të jemi bashkë me 5 shtator në qendër të Prishtinës, me qëri të ndezur, të festojmë me dinitet e krenari shqiptare, 105 vjetorin e lindjes së nënës tonë të madhe. Sponsor medial Radio Televizioni Kosovës.